Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjendem vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Shia e mirë. Është po aq të nduese sa shoqënia e mirë. Ndjen që po ha diçka e cila t'i vez krejt receptorët. Ta rënqedh trupin dhe të vjen tashqysh. Udhëhequr nga ndjenja të forta, trasohen rrugët që bin magji. Takon veten me secilën prej karaktereve që të shoqënon qetësi. Djosh të mendosh për yllëshën dritës. Ngjan vrullin e gjuetarit që s'pushon se kërkuari pyet. Në ujkun që përndjek kësulkuqen që ngjason në furi. Ushqesh në mendime të flakta, flakesh në fantazi. Shije e pa rezistueshme. Vipa Chips. Qemi ishte kohë në e me me pash dhe rada. Po të më dhuje, po trajmi fjallë të rada. I ne me gjelisi loje të prizere. Se ti në lojë të cërë në gore Këto kjo bëmore Parti dhe të tërës I ju dhe zani jo Vila jetë ko Zoninu aj mali e guri Gjize kamete bajram curi Isko sova po jemi smajle që mojni Dhe tal buratu e qaj dha vata Shokun e gjallë mëre me mazane O si në zhelina, o pa në qune kame A tri dhe capti jo, o mëre me Sen te to vone sone to kamo me ije Ile Gjorgjava ishto, ele t'ko kalem rije Ije po janë za te kone hoqe nove fenedije Ije po kuma kio ka qokone E po vosi në nore bosu Bolo budale Asha i pka qaku në qasmu Në shome zane Vono në shajipit
Vajskon të gjatove. I po qusha i po, o në kanore, thove. E sa frektrojmi, o po e në uqune kame. Që të mare fini në në dure mori e ma ka mare. E po ma zupritëm, drejmi o meni kebe. E po sa o qitu o ka një peverete. E po e në ne vetu, o po e barofi Vrohmo rafshin i zete te te. E po e në dioj, non pa vrohm kanamete. Ani se në pashes, o si në në gjelina. O se në malsojo, o shullu në marë. Tina. E uve se shulloni dhe bedjal. Uve se shulloni dhe bedjal. Uve të imit këtja. Shom shoj po mi e bedjar. Sa shom shoj po bi e bedjar. O e te fere gjithë e bedjar. Haje haj. E te fere gjithë e bedjar. Ju fere gjesh kur të bedjal. E kjo fere gjesh kur të bedjal. O gjujto mi kak bu të bedjal. Haje haj. E gjujto mi kak bu të bedjal. Kjo fere që gjato bedjar. E kjo fere që gjato bedjar. O si mi kuti krat bedjar. Shoj dhe të gjerë dhe zbedion.
ja to ku mo na bedjan. Ze ja to ku mo na bedjan. O mo na no je no na bedjan. Zete što kroče žene on sjam rad, enone, enone, čka baban, ej, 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 amane. Evo pravi zeti, zete, ten, oh, moj non, kom si krep, enone, enone, čka baban, Hey, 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 hey. O kurni titna ka dole fjolla, te ni qen ka dole baba, none non ku ku peremo, o to qe vete na fajke mu. Shit me marmu, kolin gjuk ma kan pru, u ban koli hi hi hi, djelin krasht kishtehi, non non kuku për mu, o do të vetën fajke mu. Qeni në pekere kur, kur kuno qeni e son pe gjon, shkone nona me more kosht, kishte hi vironin grasht, none non ku ku për e mo, uah do që vete në fajke mo. Oh, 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 o
lipim. O, se që të kun mu me lipim. Su bonze, o aja shike jeme, mosu bonze, o dilbe te hikme, do t'mardeli he, o dilbe te hikme, do t'mardeli he. C'era l'ermeggia con te fatta l'olla se spengete e con te fatta l'olla se spengete. Setti u martove o qui to ma sette u martove o soi salite ah in tu marto sa dotta soi salite per basti no pandola etero ah per mastegne no parlola cede o me e presco pide cine o me preveso e ve me priestine e beni horte doi e nama shepeni
Gesù sua, sieme mi trete, e sopra sopra e giolo che mi mette, e zone nel d'alto e scif, e nia e noine, e uere a thome, a che pesce betare. Te ti o voi celebrone o giu hai io lo sa e miro tingelone e lì si io to be e de vatonit e o comi cipsen e pote balconi. Pe poi i mamma e ti giole e o scipnia prei covo e sgurit e o emni combit e poi flamo ri. Eu sa chuvite po e cano caiuve sa sum herona e cano trastuve e coa erdi po me uafreuve e o troie torna e po me bascu e i lirione o detna fusha po e venemone eske mi fai cedu che vete move e o vashipinia e po natiro le eske mi fai cedu e te ma ve ashibnia o e ponati rane. Eu te tomo trima e calelaste bim.
Brei he
Faleminderit. Shka mi dhe në tjetër për pas ju lumët, faleminderit shumë. Na e kini sjell... Si jo? Ja, faleminderit shumë, na e kini sjell para publikut taman traditën edhe të bisedës me kritës gjësësi, bujarijës, po dhe të kongëve që kem që kam ju prezentu publikut me një emision lërmishëm me kongë pandëgjushme, jo që nuk i kanë dëgju një pjesë nështë, apo në publik nuk janë dëgju me rëndësio kjo, një thesari juve i pashtershëm. Ishit do kongë, do tekste mu duke se i kini bo vetë, ta herë, ti... Po, po, jo në kongët e luftës, do që kështë, na i kini bo vetë. Po. Kongën e nëmet pashtërhovës, prafërësisht historikën, e të regojnë më në shumë qëkurt, mirë, edhe me dialekt original, si në atë kohë. Tëri, kohën e fundi përnuëm këtë kongër dhe shqipënisht natyrole. Natyrole. Aja me fyll, e kuna këtë e kështë i qeri, që tuve edhe me fjallë, e të guve rastin. Ajo kongë ishte aqë interesantë, sa që më ka shku, më në thonë, shko pyytë këtë vitë, pak, shkruj pak, u për vitin, në orëshëm 2 vjetë, 3 vjetë, deri sa... E ke formulue? Ja, po, po. Ti e ke po tekstin? Une, na, bashkarisht, po. Bashkarisht grupi? Po, grupi. Ketë, do, në kemi për mi, më në thonë për mi, 20-30 kongë që i kemi këndu tekstet tonë. Bravo, bravo. Më të vërtet, më të vërtet, na keni dhonë një knashti, na keni sjell një freskin publik, shka që do t'ju kujtoj në vegi shumë. Edhe publiku, edhe nasi televizion, edhe publiku garant kanë me do të knaqen me një polifonikim. Ma shpresuit se brezi ri, edhe dadani edhe këtu edhe Shqipni, do t'a vazhdojnë. Spohti shkollat do t'a bëjt vete studimi, dëshira, komtarje, zemra e move, pasër komtare, shqiptare, kam shumë shprese, të në zonësët e mi, do t'a vazhdojnë. Nga një përshëndetje për gjithë, për publikun, për juve, na prezenta dhe njëre antarët e grupit. Po, Gjemal Abdurrahman, zonës e jem, e kam qitë në skenë klasën e dytë, vitin 90 e sa ka qërë, 89. Bravo. Po, këtë këtë posë. Këtë lëzonsë, apo këtë pasë të lëzonsë shkollë. Po, po, që i ke ti i ke lëmsë. Përndryshë kështu, si këto, kam dy breze, tre breze valtarë, që kanë orë vogël, e janë botë mëj, e janë martue. Këngëtare kemi dy tre, që janë ta shperrume, që kanë qenë të neve. Na këtë punu shumë. Bravo, bravo. Ta nuk ka, mu të tëmë 10 orë, nuk mu t'i dojnë. Sharkinja kusha? Sharkinja? Aj është Besart Abdurrahmani, vlavi i Gjemali që gjithë morë, thëtë, unë jam maj mirë. Lavita, ti e pas ke emnin të emaj, djallit të emaj. Bravo. Të majtë? Nëse këto është Dashmir Saiti. Dashmir Saiti. Dashmir Saiti. Bravo. Dobre, e kishte këtu. Këto nuk kanë mungu, qish kur ishi caroka. Bile, tregoj e foto këto, a më në gjemë? Së në gjemë. Qysh atëherë, i kemi posë në Shqipënije, në Kremlin kemi qenë në Bruxelles, në Kamas. Një falenderim të jeti madhë, në amën televizionit dhe të shikuzve ju falenderim shumë. Faleminderit për gjithë shka që i përmenëm deri tash. Për edhe unë kishë... Për përfundoj me misionin. Knaqësia është e jona, me konë pjesë e misionit juve, faleminderit shumë për vizitën. Faleminderit e juve, e ty Besart, faleminderit, faleminderit. Më staharrojmë edhe gjithë pranishme që ishim, ti falenderojmë. Pra më staharrojmë një njeri që i cilin në ndihmon mi realizu e misionet tona, sa do pak, faleminderit shumë Bajram Aslonaj, nga fshati Pozhari Deçanit me kompaninë e tij Balkan Food në Gjermani i cili eksporton gjanat ushqimore për gurbet qarton me avsil aroma. Faleminderit juve, faleminderit që ku së të ndërru fshimin e emisionin e radhës, dhe është zotit gjithë herë,
të takohemi në njerëz të tillë dhe një atmosferë të tillë si te Ajri Ismoni. Gjithë tjetë. Faleminderit shumë. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pullë të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk le të ftohtin të depërtojnë në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promo Plast. Your boy.